Pas I bëri unë followi babain e saj, Monty Lopez, në Instagram, Andion Srea, kam ndërmarrë dhe një hap tjetër. Së fundmi, ajo ka hequr dhe maman e saj, Sherry Esterlink, në rrjetet sociale. Drama në familje duket e pafund, pasi këtë verë u zbulua se babai I rej, Monty, kishte një lidhje të dyshuar me një 25 vjeçare, të quajtur Rene Ash. Tani, duket se Andion nuk është shumë e kënaqshme as me nënën e saj, nuk e ka komentuar dramën me prindërvet e saj ose sjelljen e fundit të babait të saj në internet, por ajo zgjodhi që të postojë diçka në Twitter. Unë me të vërtetë kam qenë duke përpjekur të postoj, të dal dhe të bëj gjëra, por ju dua të gjithëve dhe keni shumë më tepër kuptim për mua se sa mund të shprehem ndonjëherë. Jeta ime ka ndryshuar përgjithmonë, fal të gjithë njerëzve që vendosën të kujdesen për mua dhe të më mbështesin. Ju dua të gjithëve. Jeta është e çuditshme, por ja vlen. Gjatë fundjavës pasi Adjons I bëri un follow dhe mamas së saj, përdoruesit e rrjetit besojnë se un followi fundin nga Rea, në fakt ka kuptim, duke pasur parasysh se prindrit po dilnin jashtë kontrollit dhe veçanërisht pasi Sherry kishte filluar të filtronte hapur me reperin Hungon Ground në Instagram dhe Monty kishte treguar se nuk I pëlqenin të dy.